Ramazani është gati me umbyll, jo si derë që përplaset, por si faqe që kthehet nga dal. Pyetja s'është sa agjërove, as sa net u zgjove. Pyetja është çfarë po merr me vete? Një zakon të mirë, një fjalë më pak, një durim më shumë, një zemër pak më të butë? Allahu thot në Kur'an se ai nuk e ndryshon gjendjen e një populli derisa ata të ndryshojnë veten. Ndryshimi i vogël është ndryshimi i vërtet. Nëse sot vendose me mos u kthy siç ishe, ke bërë hap të madh. Ramazani nuk është fund, është provë apo vazhdon? Sepse ai që merr diçka me vete, nuk e ka humbur këtë muaj.